Qindra besimtar të krishterë u bashkuan festimeve të Zojës së Shkodrës pajtore së qytetit, që nisën mbrëmjen e së dielës me meshën e shejt në katedralen e Shështjefnit. Mesha u kremtua nga Dom Gjergjmeta, që në nisje të fjales së ti, nuk i shmangu emocionet e të qënurit në këtë ditë të veçantë në kryoqendrën e Veriut, duke shtuar se Shqipëria ja ka borxh këtij qyteti, meshën e parë që riktheu lirinë e besimit. Ndjehem i nderuar dhe i privilegjuar për këtë meshë, për arsye se për mua personalisht, po për gjithë ne, Shkodra do të thotë shumë çka. Në këtë moment do të kujtoj një gjë që jemi edhe duke ju afruar festimit saj, meshën e parë të cilës shqiptarët ja kanë bërë Shkodrës. Ashtu si kurse vjetë e njerëzimit fillojnë e njëherë me vjetë e Krishtit, para dhe mas Krishtit, mesha e parë e 4 nëntorit të Shkodrë e ndanë Shqipërinë nga një errësim, nga një dimër drejt pranverës. Ajo është dallëndyshja dhe Shkodra është dallëndyshja e lirisë për Shqipërinë. Një ndalesë të veçanta e bëri tek familja dhe mesazhin që ndan kisha. Sot më shumë se kur duhet i rrim pranë të rinjve, pasi familja po lëngon, tha Dom Gjergjmeta. Koncili i dytë i Vatikanit, që mbledhje ka qenë bukur e madhe, e i peshqive na thot se Maria Zoja është modeli më i mirë i kishës. E atëherë ne mund ta kuptojmë shumë mirë që kisha është si puna e Hanës. Hana nuk ka dritën e vetë. Hana pasqyron dritën e diellit. E kisha është si Hana, pasqyron dritën e Krishtit. Këtë ka për detyrë dhe bërë kisha, me tregu Krishtit. Jemi në një moment që si kurse në dasmën e Kanës ka diçka që nuk shkon, ka diçka që është thyr, ka diçka që mungon. Është thyr diçka në atë aleancë të shenjtë, si kurse është familja, e cila po lëngon, diku nga mos marrveshjet familjare, diku nga dhuna, diku nga mos kuptimi, diku nga fanatizmi i tepërt e diku nga progresi i tepërt, diku nga dhimbja e ndarjes, diku nga dhimbja e divorcit, diku nga dhimbja e braktisjes së të moshuarve, diku nga dhimbja e braktisjes së fëmijëve. Familja po lëngon. Familja, dashur vëllezër dhe motra, ajo që po lëngon kaq shumë. Dhe ju them trive, mos keni frikë, në asnjë moment që të filloni një jetë re. Pas meshës besimtarët ndoqën koncertin në skenën e instaluar në oborrin e katedrales, ndërsa këmbanat e kishës shënuan nisjen e spektaklit të fishek zjarëve që ndriçonin qiellin e Shkodrës. Historia e Zojës së Shkodrës për shkodranët është e hershme dhe nisë me 25 prill 1467, kur ikona e shënëmëris me Jezusin fëmijë braktis kishën rëzkalas Rozafa, që i kushtohet Zojës dhe u drejtua në gjenacën të Italisë. Këshilli 4 i peshkopëve shqiptari mbajtur në 1895, shpalli Zojën e Shkodrës pajtore të Shqipërisë.